mjaft. Dhe kjo mua më pëlqen. Ndihmoj e Partinë Demokratike dhe opozitën dhe hajde të analizojmë Ramën dhe këtë qeveri dhe ta lëmë Lulëzim Bashën në hesapin e vetë dhe Partinë Demokratike këtu ku është e tëra dhe e bëra me realitet krejtëri politik ku ka nevoj edhe për ju Regjys që keni qenë analist në studio ku keni dhënë mendimin tuaj krejtë ndryshëm nga ai që thosha unë dhe shumë kolegë të tjerë të mit në Shumicë. Sot u mendoj ka arrit moment Ergys që ne mos të bëjmë debat me njëri tjetrin. Unë sinqerisht nuk e dija se ishit juve në studio. Kemi qenë disa herë. Asu nuk e dija, po kemi qenë disa herë bash, po refuzoj që të hyj diskutimit përsëri që të biem në kurthin e shumë mediave për të diskutuar problematikat brenda Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka pasur historikisht problematika si çdo parti tjetër, do vazhdoj të ketë. Mërtiri ta jam i djathtë, po mund të jetë edhe kritik, pse jo? Pikërisht pra, po këto janë problematika. Ne dhe themi bashkim në diversitet, kemi thënë, madje kemi fraksione brenda, ne do zihemi, do përplasemi, por në fund fare jemi një. Dhe armik, kundështar politik, kemi Edi Ramën dhe këtë mazhorancë korruptuar. Unë do doja që me Ergysin në këtë studio ne të diskutojmë për problematikat e qeverisë, jo problematikat e Partisë Demokratike. Ne të diskutojmë që protesta e 11 korrikut jetë një protest masive, ku unë do doja shumë që Ergysi dhe shumë kolegë dhe miqë se Ergysi të ishin në protest bashkë me ne dhe të ngrinin zërin që atë inteligjencën, njohuritë që kanë, dijet që kanë, përvojën dhe eksperiencën që kanë, ti përdorin atje me qytetarët, me qytetarët gri, me ata qytetarë që nuk duan mua dhe disa kolegë të mitë, por duan Ergysin, po të gjithë jemi kundër Ramës. Unë mendoj se kjo i shërben pluralizmit, demokracisë, Partisë Demokratike, edhe mua, edhe juve Ergys. Dhe debati tjetër është debat shterë për mendimin tim dhe biem në kurthin e Ramës duke luftuar njëri tjetrin. Po të ishte një analist i majtë atë që është hapura i deputeti Partisë Socialiste, do të kisha ndryshe debatin. Me ju nuk mund të bëj debat me një që e quaj kolegë, që e quaj të një krahu. Jo, do të mund mos bëjmë debat, po thjesht për shfaqje në këndvështrimet ndryshme. Po, këndvështrimet ndryshme, këndvështrimet janë të ndryshme, po në fund fare ne jemi një dhe kemi kundështarin. E kuptova, po, ta lëm Mërtirin që të fjalë, sepse dhe komunikimin e ka pak zë të vështirë. Mërtiri, që ju pëtoni që të japë kontributin tim për djathët. Unë bezdoj që unë nuk se jam thjesht, e para njërë nuk e ndjeve dhe ndaj që analisë, unë me zanat jam sociolog, po gjithësi sigurisht që jam tashmë pjesë e komentariatit politik një farë njëre, por unë jam më shumë të këtë djathët se sa thjesht komentues. Unë kam prej vitesh tashmë që protestoj të këta atri, kam marrë pjesë në gjdo protest tuajen, kam marrë pjesë në gjdo protest qytetare, gjatë gjithë tyre 12 viteve dhe në një farë mënyrë më është ngatruar roli edhe me rolin e aktivistit që nuk janë pas fort për qef, por i detyruar duke parë që kjo qeveri për mua i ka kaluar caqet, kam bërë dhe këtë gjë. Mërtiri, pse nuk do të protestosh në 11 korrik? Opozita. Pse nuk do të protestosh në 11 korrik? Po përpiqem të dalë këtu. Pra, vërtet unë jam dakord dhe të falenderoj që më shtron këtë, duhet ndihmuar opozita. Por si duhet ndihmuar opozita? Unë mendoj që shërbimi më i madh që ne mund të bëjmë me Ramës është të mbajmë Sali Berishën në kryet opozitës. Dhe unë mendoj që opozita më mirë se vajti prap. Po ja ta dëgjojmë deri. Unë do shkoj aty. Po Ergys, po ne, po duke kemi në dorë unë ty mormik Sali Berishën për ta mbajtur atë. Kanë dorë vota dhe demokratët duam apo s'duam unë dhe ti e kanë zgjedhur kryetar Partisë Demokratike. Është e pamundur të diskutojmë këtë pjesë. Kjo pjesë nuk diskutohet më. Nuk është në dorën time, as në dorën tuaj, as të 10 vetave analist apo ata që nuk e duan Sali Berishën. Është në dorë demokratëve. Ne hajtë bëhemi bashkë të rëzumë.